Agron Shehaj i rëmben leadershipin bashës, ja që ka ndodhur. Njëndër kandidatët më të votuar të partiz demokratike Agron Shehaj nuk ka pritur më të zvaridet pas sultësis se lullëzim bashës, dërko që lideri demokrat ka folur për masakër e elektorale, por nuk ka përcaktuar rrugën e ardhshme të partisë të ti, Agron Shehaj e ka nashkaluar që është në e në shqitë blerje së votës dhe ka shpalur se opozita do të hy në parlamentin e ardhshëm. Si të gjdo demokrat do dëshiroja që sot të kishë marrë mundësin për të vënë në jetë angazhimet që morën para të gjithë shqiptarve, për të dhënë atyre një qeveri të përgjegjshme që punon për njerëzit, shkruan përmes një postimi në Facebook, duke pranuar kështu zgjedhjet e 25 prillit. Agron Sheja ishte një ndër kandidatët më të votuar të Partisë Demokratike në zgjedhjet parlamentare, i cili bëri një fushat model të bazuar kryesisht në takimet kokë më kokë dhe duke vënë theksin te komunikimi përmes rrjeteve sociale. Pikërisht për këtë ai u rendit më një pas bashës në listën e preferencave të demokratëve.